Vetëm të shtunën miqtë dashur ku shumë prej jush ishin në plazh, po shulleshit në diell, 20 milion euro i përpiu keshi. Kinse me bler energjia, po me arsye nga më të ndryshmet, por ndërkohë edhe gjatë pandemisë kemi denoncuar nga kjo studio me dhjetra raste tjera tender është sekret, por është zoti Eduard Lezi, ekspert i çështjeve të energjetikës pranë Partisë Demokratike, i cili ka dalë në një konferencë në fakt edhe për të denoncuar këto zhvillime të çuditshme. Mirëmëngjes zoti Lezi, mirëserdhët. Përshëndetje, kënaqësi që kemi. Atëherë kemi paran publike që shkon jo vetëm për inceneratorin ekzistent, por edhe për tendera sekret të cilët fusën në xhepin e qeverisë miliona e miliona euro, ndërkohë që ne thjesht po mbajmë frymën gjallë. Zoti Eleza, ju e denonsoni vërtet një afer të tillë, që është afera e radhës së turpshme e qeverisë Rama, po ndërkohë çfarë do të bëni për te këtë denoncim? Se jemi mësuar me denoncime në fakt të paktën 10 vitet e fundit. Çfarë ndryshimi do sjellë denoncim? Atëherë ne po shikojmë që ka abuzime me paran publike në përmjet të blerjeve të energjisë elektrike. Nga janari deri tani, Korporata Elektroenergjetike ka realizuar mbi 25 tendra, që do të thotë nuk blen sasitë e energjisë në periudha më afatgjatë, por blen sasi vetëm për periudha ditore, e cila sjell atë që quhet pjesa e abuzimit me paran publike. Gjithashtu kemi dhe ato që quhet pjesa elektronike e bërjes së tendrave. Ajo është diçka e cila nuk jep transparencën e duhur, nuk tregon se sa ofertues ka pas, nuk tregon se sa janë çmimet e ofruara, dhe kjo le dyshime shumë të ndaja për abuzimin ose jep mundësinë e abuzimit me paran publike. Tani nuk ka nevojë për shumë dyshime, po të kemi parasysh që ditën e blerjes fundit, kjo 20 milion euro që avulloi nga xhepa tan, çmimi në bursë ishte 110 euro, ndërkohë çmimi me cilin ne blem energjinë elektrike ishte 473.76 qindarka cent euro. Këto 76 qindarkat e centit janë për treguar që shifër reale apo si është puna? Duke mos pasur një transparencë të duhur në lidhje me atë që quhet pjesa e tenderimit që bën Korporata Elektroenergjetike Shqiptare, kemi këto probleme, e cili ky problem është një, sepse referenca i bëhet bursës. Po nëse i bëhemi me referencë bursës, atëherë do të ketë gjithmonë një, dhe ka kapërcime të tilla, ka dyshime të mëdha për vjedhje të paras publike. Dhe abuzime paran publike. Kjo është ajo problematika që Korporata Elektroenergjetike dhe më përpara operatori sistemi shpërndarjes kanë vepruar me vite të tëra, duke ju referuar bursës dhe duke marrë me çmime katastrofike në lidhje me atë që quhet bursë. E kuptoj. Por ndërkohë, shenjat e para të krizës që po jetojmë sot, që është shumë planshe dhe gjithëpërfshirëse, i kemi kuptuar pikërisht nga çështjet e energjetikës, e mbajmë mend gjithë atë konferencën dramatike, tragjike dhe teatrale të kryeministrit në lidhje me ditët e zeza të energjetikës që do na prisin, dhe në fakt po atë fundjavë kur qeveria i akordoi një 300 milion lekë shtesë operatorit dhe sigurisht keshit, ata i përdorën për lule dhe tender makinash, nëse memoria më tradhon. Atëherë krizën e mbani mend. Po të flasim për krizën energjetike dhe i referohemi të dhënave të sakta, ato që publikon Enti Rregullator i Energjisë. Prodhimi në Shqipëri ka qenë shumë më i madh se sa ajo që konsumon Shqipëria. Prodhimi vendas flas. Plus kësaj, këta kanë marrë dhe... Praja del të mbulojnë nevojat tona dhe të qesin bëjmë një lek. Do më thënë, pa tjetër që po të kishin pas një model tregu më rigoros, më të mirë, atëherë pa tjetër që do të kishte tarura vendion në lidhje me sasitë e energjisë elektrike. Kështu që ne nuk kemi pasur asnjëherë krizë energjetike, por problemi është që ne kemi një krizë menaxhimi dhe krizë financiare të kompanive, për shkak të abuzimeve të mëdha që ato kanë. Dhe ai 300 milion shiluleve është futur në këtë kuadrin e pjesës së abuzimit që po bëjnë ose operojnë kompanitë publike në lidhje me atë që quhet furnizim me energji elektrike. Në fakt, zoti Elizaj, e gjithë narrativa e këture muajve ose viteve ndoshta është akuza e qeverisë edhe sfidë spakut. A do të ketë në një aferë se pasyrë nga mbush kupon do të derdhë atë, sepse për ditë dëgjojmë të njëjtën gjë
Qeveria bën këtë gjë, SPAK-u duhet veprojë, ndërkohë që asnjëra nuk bën gjën që duhet bëj dhe as SPAK-u duket se nuk vepron. Në këtë rreth vicios, çfarë duhet bëjmë? Atëherë, pjesa energjetikës është një pjesë shumë e rrezikshme për shkak të asaj që quhet se ne kemi kaskadën e liçenit të Fierzës dhe me atë bëhet furnizimi mbi 90%, mbi 80% bëhet furnizimi i gjithë popullatës me energji elektrike. Problemi është sasitë e energjisë elektrike që po blihen, nuk janë ato të duhura që duhet të blejnë në këtë periudhë. Kështu që rrezikshmëria e madhe për të cënuar sigurinë e furnizimit mund t'i vi shumë shpet, për shkak se këta janë, këta nuk është që po menaxhojnë sasitë e energjisë, nuk është që menaxhojnë energjinë elektrike ose kaskadën e drenit, por këta kanë thjesht mendjen tek abuzimi me paranë. Dhe kjo mund të sjell atë që quhet që s'ka nevojë as për SPAK as për asgjë, jep një kolaps të jashtëzakonshëm vendit nëse nuk menaxhohet mirë pjesa e asaj që quhet prodhim vendas dhe import. Megjithatë, në të dhënat tuaja përveç këtij denoncimi, a ka raste tjera të cilat le të themi meritojnë vëmendjen e publikut? Përveç një keq menaxhimi sistemik? Ka shumë raste tjera, po i përpunojmë dhënat dhe shumë shpejt do të kemi edhe info të reja në lidhje me pjesën e asaj që quhet abuzime në sektorin e energjisë elektrike. Pa e përmbyllur këto përpunimin e dhënave, a mund të japni një shifër në, nuk po them në 9 vitet e fundit, po në vitin e fundit që ka qenë ndjeshme kriza tek sektori energjetik, sigurisht i keq menaxhuar. A kemi një ide të dëmit ndaj buxhetit të shtetit, ndaj popullatës shqiptare, qoftë në furnizim, qoftë në para? Atëherë, që të kuptohet, sektori i energjisë elektrike nuk punon me paranë e buxhetit të shtetit, sektori i energjisë elektrike punon me paratë e qytetarëve shqiptar dhe biznesit shqiptar. Sepse energjia shkon për të furnizimin e tyre dhe nuk ka lidhje me paranë e shtetit ky sektor. Pjesa e abuzimit, po flas për vitin 2021, është po ti referohemi të dhënave, është diku tek pjesa e asaj që quhet gati 1 miliard euro. 1 miliard euro. 1 miliard euro. Po mirë, le të japim pak kohë njerëzve ta tresin këtë 1 miliard euro. Për 2021 ishin, po ti referohemi të dhënave, po ti referohemi asaj që duhet të ishin menaxhuar. Si duhet të ishte menaxhuar sektori i energjisë elektrike, po flas për të tre kompanitë, për tre kompani publike, pjesa e abuzimit po aq është. Që vjen nga keq menaxhimi e tjera e tjera. Po ç'a janë 1 miliard euro fundi a zoti Elezaj në një mëngjes të çfardoshëm? E mbyllim me këtë pyetje për reflektim. Faleminderit, përshëndes. Faleminderit shumë, ditë mbar. Gjithashtu.